besimtari me imanin ati pozitiv, ki me thonë shumë që i ka frika Allah, edhe din se është probleme sa se va ka. Dhe me thonë, mund të më konë pyetja masande. Po kër është pyetja me falë namazin, me falë namazin, besimtari nuk hin në konflikt me stajfulla me Allah, po e falë namazin. Sidomos ditë e gjimo, thamë pare, kjo ditë është e zgjedhur për çdo ditëve, pitore definitive është e gjymoja. Dita e sotit është që Allahu Teala lutet i pranon. Dita e gjumos, Allahu orsot duat, Allahu inshallah i pranon. Dita e gjumos, Allahu gjinat, Allahu që ja fshin ku? Gjumon, ku? Xhami. Po mirë me hoqë që xhami, jo dhe është xhamis, po është i caktuar specifik kjo ditë që ka thonë pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dita e gjumon por çdo el muminin besimtar që e adhuron Allah, e lut Allah, Allah lutet ja nuk ja refuzon. Nuk thonë nuk ja refuzon, ja pranon. E ku? Dita e gjumos. E sot është që kjo qërëditje që kime thonë shumë mere që shumica njerëz ose gjemati jonë që ditë nuk e zgjedhin edhe nuk bime falë gjumon. Pse o shkatru gjemati jonë në bu pike 5. Kime thonë shumë mere, pike 5 e po pike 50, pike 500 po pse? Pyetja, pse nuk është adhurimi i Allahut edhe nuk është friga e Allahut subhanahu wa taala. Kur njëri se ka imonin i do, që kjo këtë garite, që kjo punte, pse nuk e falë gjumon? E ke po, gjithë e fajson një një tjetër, edhe nuk vinë me falë gjumon. Mjerë të ata mjerë. Mjerë për ata mjerë që zvinë me falë gjumon. Pse? Thamë pare, tema vlera e një besimtar që të rruga e gjenet. Që tash po vjen pyetja. Në ditë, kur Allahu Teala ka mi grumbullu besimtar, edhe pa besimtar. Ja alladhina amanu la tumunta ibatina khalla Allahu lakum, o ju besimtar, ata që kanë ndërhiet Kur'anit, la tumunta ibatina khalla Allahu lakum, ata që se kanë ka përsy kufin e Allahut baraku taala, kanë jetu ndërhiet Kur'anit, e kanë falë namazin rregullisht, aty vallë ka përgatit gjenetin që syni se ka po, veshë se kanë di, e qas të mërë që s'ka mërë. Por kanë, e ledine amenu ata që kanë besu Allah sinqer, me imanin me besim, edhe ata që namazin, shartet e namazit e kanë qu aty në vend ku është Allah u razi. E ledine kafirun, për ata që s'kanë besu, që për të e tikuranur, e ledine kafirun, për ata që s'kanë besu, s'kanë desh me besu, besimtar, të në fillin besimtar, po pa besimtar, se kemi thonë shumë e shumica gojarisht e folin shahidin Allah, la ilaha illallah, Muhammed sallallahu, po sa besojnë. Pyetja sa besojnë, këtë pak. Se më në konë punë. E për ata që s'kanë besu, thamë pare, Allah kur të grumbullon në ditë që në prapë të gjenenit Zotin arrujt, në ditë që s'ka dobi as malli, as e brati. A di që një këbon dobija, as policia, as ushtria, as parlamentat, as kur që s'ka më kënë dobija. Veç ka më kënë dobija për ata besimtar që e kanë falë namazin sinqerisht, e kanë adhuru Allahun, që kanë bo Allah Teala as bedat, as kur, as shikë Zotin arrujt, i mundu një tjeni me afru në punë të mira, dobija ka më kënë veç për që ta njësë. Por e ka thenu për ata njësë që s'kanë besu, pa besimtar, kanë me thonë, o Zot, u pendova, falë ma ja Rabi, vonë. Të atëherë pëndimit të nuk pranohet të Allah. Atëherë është vonë. Vonë. Dera më byrë. Sot kush ka arë, kush ka arë, dera më shekë. Dera është më shekë. Sot kush ka arë në ditën e gjumos, për ty bes të i fara lutje, o pranohet. Kush ka arë, ka me tjashtë. Vonë. Qatë ditë, thamë pare që nuk i bon dubia as policia, as ushtria, as parlamentat, as avokatat, as malli, as e blati. Qatë ditë kur Allah Teala ka mi grambullu, e katëri pa besimtar në prapë të gjenin e Zotin arrujt, e qështu ka miren Allah Teala, pa kur farë përgjegje para Allah Teala, para pa besimtar, 500.000 vjetë. Kanë me mirë 500.000 vjetë, asë në gjenet, po ku? Në prapë të gjenin e Zotin arrujt.
Kanë më këthy ke me leku maj fort, maj ative, maj pozitive që Allah ka me anuncu të atë fuqi, Malik, thirët Malik, ajo ka më konë që i rungë dyrë të gjenemi, zotin. Edhe ka një pësit, edhe ka më thonë, ja Malik, o Malik, subgjës për në vjenë, pozitas nga ka mëri, Allah së për në dhenon. Po të bëjmë lutje ty që Allah më në pranu, e më në përgjeq, se i me që tu, më prapë të gjenemi 300 vjetë, zotin arë. Në ditë, kam pare që të bënë të bia asmo dhe se gradi. Mas 500 vjetë, Allahu Teala, atëre el kafiri ju përgjegjet. Me qëfar ajeti, me qëfar fjale, Allahu thot, el kafirun, o ju parbesimtar, qka ju afrut ju të dyrë të gjihnemit. Qka kini mëri, qka kini orë, qëfar pune ju ka pru, mu afrut të dyrë të gjihnemit. E pare pytje ka më konë që kjo. E ata ka më përgjith. E që ka më thonë e pare pytje? E pare pytje ka më konë që ka më bu parbesimtar para Allahu Teala. Ka më thonë, o Zot, se kemi falë namazin. Se kemi falë namazin. O Zot, zëgjatin sadakon se kemi dhonë. O Zot, gjumon, se kemi falë në komët e tonë. Atër Allahu ju përgjithit, thotë, e dine thot ju që unë s'kom do në vend në fshat, kamp, katun, qytet, pa pot në e gjami në e hoq, a e dini ju? Si përfaqe tokës në dy njerë që s'kom do në as fshat, as kamp, as katun, as qytet, që s'ka pot në e hoq në e gjami, që ka një thot për besimtar, o Zot, ka lumë bela, po Zot, e kemi di. E kemi ndi, e kemi pat një gjami, e kemi pat një farë hoqë, po së kona e hoqë, për rëshim si hoqë, po s'di ke korë mjerë për nërë që kemi ngu ato. O ka një farë hoqë, ma e që të një gamë, për ma e ke gjëmon, po na pash së ishëm gatë e tina. Mjerë për një mjerë që kemi ngu fjallë e tina. O konë, e tash, Allah të të në Koran, kërkan e gjehennemi me sytë të juva, edhe me vesh të juve, se ju kërë ka thirë, zdo hoqë në rrugën e Allah në temen, ju keni rifizu. E keni ngu vesh sa përfaqe, e keni ngu vesh me goj e ju me zemër. Në shkërkon e gjehenemin që e kom përgatit për ju, se fjallët e mija e keni rifizu, që sot që fjallët e Allah të rifizohen. Zdo me zlis, zdo vdekje, zdo gjinazë, zdo përgatitje, zdo si do më gjumon namaz, sa jenë pozitive për marë, këtë pak. Sa marrin pjesë në e dheki, këtë pak. Sa marrin pjesë në e mëzisë të pikot ha, Allah o razire, ha që të kukose vate, këtë pak. Këtë rëfëzoj. Pse? Njerës, ashtu dhe që matë ju ndonë 3 grupë, në këmë thonë shumë mërë. E parja grupë, është ju mbot të mlaj. Shejtani, në zybila, ja ka shtrungu zemet e tymba, edhe ka bot fort të mlaj. Një grupë. Cilin ata? Ata që ju që manë ma të shumë se hoqja. Qa më thot që në ngu të në hoqja me mua, me mu s'kanin, ma i tishëm për tina, për në më shkojnë gjami. Me mu këtu një tari, s'ka ma i tishëm. Para grupë. Ju kanë bashku, ja ka zbëkuru shejtani gjinat e tënde, ja ka zbëkuru shejtani zemat e tënde, edhe nuk aktivohen me vla, se besimtari është vla, edhe nuk aktivohen në gjamin tonë nuk marrin pjesë. Pse? E ka marrë një rrugë tjetër që nuk është Allahu razi. Cila është ajo një grupë që ata bojnë ma të malë se hoqja dhe ma të malë se gjemati dhe ma të malë se gjamia. Shkojnë ati të arabë falen. Ju bu mujahidina. Edhe e ki po, shkojnë ati e falen gjemon. Ani, o në patë në thonë. Ata që shkojnë e falen gjemon të arabë mirë, po tu të më spërlojnë krejt, se që e falen gjemon të arabë, unë shumë kundrej, aty gjëmoja, këto gjëmoja. Po tu të përrujnë krejt. E jënë borë grupë, e para grupë jënë po që kjo që nuk marrin pjesë për gjamis, nuk bashkohen me vllazën gjema që i kemi këtu në gjami, edhe s'kanë kontakt me gjami edhe me hoqë. Pse e marrin